Zëmë ku është, më nikë të lutën, po dëmë ditë ku është shtarë. A është shtarë të na? A është shtarë të na? Qëtë ja ka pas biznisin, ku e po të ku o vlasë, unë s'po di ku, që farë qëmi është ka? Unë s'po di, isha la i ka Grammys 800.000. Unë s'po di ku i ka vla. Unë s'po di, ka përfërmu me ta ata, okej. Okay. Se me shku në rastisht në qëllëj me Dominikën në Kamerun, përfërmu me rastisht me dikën, okej. Okay. Po ku, qëfar starë je ti? Në qëka je starë, vla, s'po kuptoj hala, kalzëma bagajin tënë, kalzëma një kongë që ty të hangojnë këj dyaja. Kalzëma bre njo? Qëfar starë jo, qëfar je? Mi s'to di të qëfar, a një qëfar kategori je je? Kitë në regullë. Kualitet është në shurdo në tjera. Mëre, kualitet jështë e muhabet. Ko e ditë ka edhe dikush në rrugë që ishe cigare. Kualiteti më një, ka. Që si ka pas mundësin, kur më po? Po qëfar stari je që më tuti mu këtu stari jam? A folim për stari? Që unë t'kallë dhe qa stari, pra? Që unë t'kallë dhe qa stari? Nëse folim për stari. Që se folja të sen, kuptimin, apo kupton unë? Se folin veprat që po. Apo kupton? Çfarë shtori je vëllai? Mi shkoj më çfarë shtori je? Ta di, edhe pa lëmë mamu, edhe më sheli gojën edhe rri kështu. Falem. Bravo mre. Tëm, bravo. Jam krenar me ty. Çu shjo mre. Faleminderit shumë. Kam gazu ke dy ja, ku shkoj? Që je një, në X individ që është star. Çfarë shtori je vëllai? Ta di unë çfarë shtori je. Në çka je star? Që ta përdo me ditë? Se në s'po di, valla, ty me po di. Unë s'po di që farë stali është. A e të në ti? Unë nuk e kom për cilë, po që shpo kalzën. Që shpo kalzën? Falë. Unë më me tonë ti, Monikë. A ti në Suedi, i kom 8 milion të shmime, edhe i kom një nëmër një. A më besën? Shumë mirë. Edhe Albi që shtu, apo? Ti nëse je star, pëse dush me i thoni jam star, e kom që ka shpinjë? Pse? Ajo dihet, apo jo? Ajo dihet. Në moment që i thu jam star, ti dhe star nuk je. Në asni aspekt. Së po këpëtë e shpar star jështë, Allah? Unë e di që jam star që të mrena. Ajo të më abet është. Jam star, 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 qika, qika, qika. Okej, okay, mirë, respekte. Ama, unë e s'po di valojnë, ty me po di fa shumë i s'ke morti. Po, i shodhe ke morë 10 Grammys, bashk me Drake atje e me ata tjertë, adin? Po, ose jam krenar që jam me ty në tavolin. Jam krenar. Ani bre që është star, që kemi marë fakta, që, apo dhvyn që do fakta, që pime, yes, një star. Dhvyn. Përfundimi, përfundimi. Aja vlen ti me tonat bagaj mu konë kësi njëri ju. Po këmë tonë qëllimi jo kiti tërkon. Ki yjen bi yje, yjen bi yjen këtë shqiptari që nuk e kanë mëra shtatë qasje se gjithë mund kur je me bagaj, je edhe njëri një kësish. Unë mendoj që ashtu. Që ashtu është? Se ke hek një për me mëri atje. Ti ke pas barjera një, ti ke pas vujtje. Një njëri që ka përjetu vujtje, gjatë rrugës, qëfarë dhe qëllë të ja, aj për mu du të mu vërë njëri. Insan me pas dhimbje, me pas emocion, me pas pak mare. Mare i fet. Me pas, si me thonë, me pas rahmet. Pa, me ditë ku e nivelli, ku e logika, ku e je prindëve. Mshirë, mshirë, kesh njërë, bashë rahmet. Rahmet njërzor, bre. Edhe me di që jo që ashtu, bre, s'moj. Halo. Se di. Zatruna. Ty më përdi. Okej. Okay. Me kohën këtë, e vini për vana. Që ishën orë gjithë? Se cili, gjithë shka. Me kohën.
Riz or riz. Dhe shpasha, zotin, për nime, për të gjithë neve, që aty u konë shok. Dash të mundi, dash më së mundi. Edhe qaq mirë ja këshin bo, ja këshin montu, ja këshin lidh. Kina? Lindës dhe. Aha. Që na, unë për veti qëto sene si kumë pa, a i ke pa ti? Te linda, a i ke pa? Për mund kumë befasi. Asë kumë mund, asë kumë. Okej, okay, shërë që i bëna dhe, ja, jo, mendoj që i folë, folë, të regonë historina, që irë. E kom vrejt që nuk është Linda, se kom drejt me thunë se unë me ndoj gjenja, nuk është ajo Linda, dhe i kom thunë, ti nuk i as 10% e Lindës gjenja. Ti e një me trend, u konë dhe atërët trend, e të shmendur, po pasha zotin me mirësi u konë, kur njerë një, tu nëse kom posë që ka folë keqë për dikonë. As kur s'kena pas probleme, as jemi nuna i sena diqka, heq, veç jeta që është, u martu, sena një dhe bjetë, co uartë, mu pëm habitë. Po jeta vazhdon. Po ndron mendësia, nuk të ndron zemra. Të ndron kapaciteti trunit, po nuk të ndron zemra. Qatojen. Po më thonë, okej, për lojë, unë, I don't care, edhe ma ka thonë, edhe në sy që I don't care, më falë, pritëni, okej, kom kuptu që po do me lujtë lojën, ka i për lojë, se kom butë, si kom hinë, se kom vetë, si kom përzi, si kom shku, e kom po që s'ka që e vzdanë, e ka një farë rezerve. Terin që të masë, se kom pritë. Fal. Jo, mora se ku qështë dvona, unë të menu që pët... A den, pët shoh, hajde, es graj, menja jem, shumë mirë, po es, po bon, ma abete. Se dikuj nga brekim ja dasht, mirën se nje. Vo, krejt dhe breja du, fundit, letësojnë qatë dojnë. Kore, ta kanë qitë qatë sen për mu, para pe para mene, qatë aske full tjetër. Ajo është kull një ignorancës, për para mene qka tjetër. Edhe me të reagu, me të zim që ka të shumë një nominim. Dhe shpifje për mund? Nominim breke? Shpifje? Kër në atë kohë, u konë të shukonu në, jo ato, po kitë më sa firtë që në konë, whatever, e i kom një mund, ishit e krejt, u konë të shukonu, me shpifë që ashtë të moni? Wallahi, s'po di, tybën po di, zëtër una, s'po di, s'di që më thomash, nuk e di që më thomash, nuk e di, s'kom kur farë. Që unë e di, sorry, po qashtu, adenë, nuk një tje, sorry, adenë.